shumë personazhe, do të flasim nga dasmat që duken në sfond se teksa postohen me foto, duke u bërë nuse, me vello. Normalisht, mendojmë që dasma ka nga pas, edhe po na njoftojnë këto personazhe. Ashtu si kundur do t'jemi edhe në promovime të turizmi, të vëndet caktuara, të Shqipëris, apo edhe të artit dhe kulturës. Pak skrapar do t'a sjellim pas pak në studion ton, e nga ana tjetër edhe teatri do t'jetë pjesë e diskutime. Do t'jemi me aktor që kanë marë pjesë në Koko Fest, është zhvilluar pak ditë më parë, shumë çmime janë ndarë në të gjitha zhanër dhe disiplinat, por me disa fitues do t'jemi në pjesën e tretë së bashku. Qëndrojmë tek e ftuara e pjesës parë, një fotografi që na tregon sa e bukur mund të jetë ajo kur të bëhet nuse. A do të jetë së shpejti apo jo? E ndjekni. Një dasmë në sfond, këtë ka lënë të kuptohet ish konkurentja e përputhen Ana Gjini. Ajo ka postuar një foto në profilin e saj në Instagram veshur si nuse. Dhe ndjekësit me njëherë kanë menduar se ajo po martohet. Ana doli qift nga emisioni me Brunon, por romanca e tyre nuk zgjati shumë. Të dy akuzuan njëri tjetrin për tradhti, por si qëndronte e vërteta, vetëm ata e din. Mëtej, në gusht Ana poston një buqet të madhe me trëndafila ku në pusull shkruhej: "Je qetësia e shpirtit tim." Por nga kush ishin këto lule? Për të ardhur tek fotoja e ditëve të fundit ku ajo shkruan "çfarë nuse". A është momenti që Ana të na shpërndajë llokume apo çfarë fshihet pas postimit? Ja ta shohim a ka ardhur me llokume apo jo, Ana. Mirë se vjen, mirë se vjen, Ana. Tek sa po të shihnim ashtu nuse me vello të bardhë, më shkon para? Po martoka, po martoka, than edhe zonja tu në publik, pasa ishte lajmi ndarje, së mënduan me Brunon, kupton? Po të ati marim një nga një. Që mos të nga trojnë. Që mos në nga trojnë. Historik, ka dasëm në sfondë? Se për e bukur, yllë e bukur. Më të ndrejten u bëna për qefin e vjerës teme se do në të me mpa nuse, dhe unë ja plëcova këtë qef, u bëna nuse dhe ja të regova se si do jetë nusja sa e arshme. Vjerë paska! Po, me që nuk pritej për ta të reguar si dukesh, pëse s'bosh vërtet i nuse? Ja, do bëhem shumë shpejt, po t'ja lem kohës të në. Vërtet, këto e kemi këshu për... Si me më për shaka, apo vërtet? Jo, së shaka, jo, pa thëmë seriozisht. Seriozisht? Po, ja bëna qefin, u bëna nusën dhe shumë shpet dhe bëmë vërtet. Mirë, urime! Falinderit. Po, lukumet që si sole? Ja, të si e lejës tjetë, kur të vi ta mamë. Kur të vish ta mamë me planet konkrete. Po, kush është Fatlumi? A, Fatlumi, për tjerë, se s'ba me të regu ka shpet se kam hasën ma mëjë në sysh. Se e kam dritë syni. Ashtu, a? Po Vjera që a tha, Vjera e artëshme, kur të pak shumë nuse, kur të zbukuruar, cili ishte komenti? Shumë e mje. Ky ishte komenti asaj. Mendimin e Vjerës artëshme e morën vesh. Po dhëndri artëshme që a tha? Dhëndri artëshme të njajti mendim si mama vetë ka. Së normalë dhe ati ishte ideja të më shqita dhe i që ti bëj qefi, që sa ma shpet bëjmë dasëm. Nuk e kam... Era e parë që balafaqohem me një situatë të tillë, pra që ti i nis provat për të bërë nuse dhe ja tregon dhëndritarshëm, se zakonisht nusja nuk e tregon vetën, deri në momentin e fundit, kur do të dalë në altar, apo të ku do të zhvillohet dasma. Po, unë se kisha vesh vellën, vetëm ajo pjesa e make-upit, kurora, vella që mbat në kokë, kurse fustani nuk ose e veshak. Po, kjo e bardha, qa quhet që ke vënë ti mbi kokë? Më duke se quhet vello, më zgaboj, po të përgabova s'ka gjosë. Jo, do martohem gjithsesi. Edhe unë vello e dishin quhet. Pra, në total performancën, këtu e kamera, ku në ka parë, po, po e ka pa pjesht, mungon fustani nëse isë, atë do t'alev kur të bëjmë dasëm të mamë. Aty është dasma të mamë. A është ky që cia e shpirtit tëndë? Ky djallë?
Po, është qetësia shpirtit. Është qetësia shpirtit. Ka lidhje me këto lulet, personi që i ka dërguar këto lulet e postuara? Po, ka lidhje. Ai është. Ai është. Ai është. Pas... Nuk është se jam vetëm unë qetësia e shpirtit atij, është edhe ai qetësia e shpirtit tim. E qartë. Vlem, e prandaj edhe unë të pyeta që vlem për të dyja anët, jo vetëm për të dyja. Ti është po... unë si kam bënë buqetë t'ia shkruaj. Që t'ia shkruash. Foto nuk kemi. Ja, akoma. Akoma. Një gjysë foto e kam hedhë, po, me kalimin e kohës do ta hedh plot. Po kur jeni i njohur? Nuk ka shumë. Nuk ka shumë. Për të kuptuar që çfarë ndodhi me Brunon? Çfarë ndodhi? Unë nuk asë kam fol shumë për të dhe as nuk kam dashur me fol se unë nuk kam qejf të flas për vetëm me llafe, nëse unë të flas për diçka që ka ndodhur dhe për mua është e mirë që të flas dhe me fakte që nesër mas nesër mos kenë kaq këtë kuptim as njerëzit e mi as njerëzit e atij, që pastaj thonë po kjo ka fol kot, jo po mos kenë asnjë lloj debati tjetër dhe nuk ka, kam dashur as gjatë të muhabet duke e ditë se çka ka bë dhe çka ka ndodhur dhe kam thënë okay do ta lej me kaq, ai s'ka punë me mua dhe pra ti e di ç... Jo vetëm unë e di ndaj se çka ka bë, din, është një gjë që nuk është e hijshme fare. Dhe në këtë kohë që jena nuk besoj se mund të ndodhin këto gjëra që ndodhin mes meje dhe Brunës, po më mirë që ndodhi që të kuptosh se kush është ai dhe kush jam unë. Nga kjo histori e ti që mbetë keq? Pra ti e jo, prishë marr, domethënë në një lloj kuptimi vendosë që të mbyllë kjo marrëdhënie apo momenti që ndodhi diçka thjesht i futa blok në gjitha rrjetet sociale dhe nuk as nuk desha të diskutoj më shumë sepse s'kisha çfarë me diskutu. Në momentin që do të diçka dhe ti e bën me vetë dije të plot çfarë duhet të flasun me ty. Po ose ndodhi? Ose çfarë sqarimi duhet kërkojë në ty. Sado që mos ta kesh menjen ti je i pavëdijshëm, a ku di ose çfarë nuk tolerohen ca gjana. Sidomos në këtë kohë që jena që zyrsin e kena, menjen e kena, tana i kena, pse duhet me bëj gjona që s'duhen. Edhe nuk kam preferuar as me fal. Se edhe po fola, nuk du me fol vetëm me fjalë. Kam qeftë të nxjerë edhe fakte që unë i kam pra të mua be që ndodhi edhe... Pros nuk më pëlqen të flasë për këtë gjë. Kam vendos të mbyll me aq, a i s'ka punë me mu, as nuk do kem në i herë as unë punë me të, a i të vazhdoj jetën e vetë, jure i matë mirat, s'kam qatë tjetër tem për të. Po ti u mërzite, kuptoj. Dhe në fakt në lë të kuptojmë që ka pasur kam... një vajzë. Pra një histori, diçka që t'ka lënduar të? Kote e fundi, gjana që mu më nodhin, që mu më mërzisin ose zhgënjimet, mbajnë më të fort dhe nuk e vres meje. Pse do të ushti? Dhe më thanë që ti nuk i ashtu si që me ndova unë. Pse do të mërzitëm unë për ty? Ti e ndjerë koke një ditë dhe kaqë. Nuk kam qef që të mërzitëm për këshu gjanash. Ja, qartë. Ja. Në qësa ajo ka ndodhë për një arsye, oke okay, në regu, a jetën e vetë unë time. Ka kërkuar ai të flasë, mbasi ti bëre blog, format të tjera nëpërmjet një shoqje të ndër apo as nuk e di fare, as nuk do t'ja di të bëje çfarë të doje. Un jam shumë okay tani me veten. Edhe të shoh vetëm veten time. Edhe në një lidhje. Ne le ta çojmë ashtu. Mund të çuaj në një lidhje. Po, mund ta çojmë në një lidhje. Nga veriu është ky djalë? Po, po, verior. Verior. Se je shprehur. Jo se e, jam shpreh edhe në rrjetet sociale që e du verior. Jo se kam ndaj gjë me jugun, fare. Por mendoj me atë timen që me një verior mund të merrem vesh më mirë se me një jugor. Plus traditat e veriut, unë mund t'i kuptoj shumë më mirë se sa traditat e jugut. E, kështu e mendoj unë, jo se kam ndaj gjë me jugun, se shoqet e ngushta nga jugu i kam. Dhe gëzoj shumë respekt jo, për ato. Jo, për jo pse do kishin një nga jugu, doja të kuptoja çfarë ka një djalë i veriut që ty të tërheq. Për shembull, edhe për Noizin e shpreh, ke bërë një deklaratë. Ajo ishte gallat. Ka qenë gallat. Ka qenë gallat jo se Noizi ka pamje malokshe. Po, se është nga veri. Do doja një lidhje. Ja, ishte pyetja që me edhe cilin nga... Edhe njërë malokshe. I pyetja ishte kështu është që... është në i jargon ky mes mesjur se... Jo, ja, kështu e themi në nga veri ju. Pyetja ishte se me cilin nga djemë të estradës, do kishe pas qeftë kishe një lidhje, në thash me Noizi me qenë se është dhe veriore. Dhe thash kështu me shaka, jo se kisha në planu në i gjove Noizi. Jo se duke të qunking. Jo, Kingo është ai, po. Jo, jo, ai Kingo është, por që e kam timin më të mirë se Noizi. Opa, dakord. Edhe kështu jo se kam ndaj gjë me jugun fare. Unë gëzoj shumë respekt për jugun, po për mua më mirë me një verior, se e di shumë mirë traditat e veriut, dialektin verior, di si të merren vesh edhe po ushajta, di si t'ia gjej janë, kurse me jugun e kam kështu si të pamundën që të komunikoj.
Se edhe do shajnë juve. Po pu shajt e kamasi s'do e marrë vesh, a i nga jugu, nga veriju. Vedëm te kesharaj që nuk nga trojë. Puna është më shkoj historia dhej në sharje e kaca pytje. Mirë, në disa situata, se me që jemi edhe te këto deklaratat e tua jugu e veriju, që ndrëm të këdjend e verijut. Po, apo jo, kam bërë gjithdo gjë për tjere në sy një djali nga veriju, ma dje gjithdo ditë shkuja të lokali të kupinte a i kafen. Ja, se s'ka pas lokal. Po jo ta këtë mjetën të kupinte kafen. E, dhe i diku po. Në që zonë është kjo kafeja? Në fakt, s'ka qenë kafe, ka qenë këshu kalim, thej. Më stjep ma shumë detaje, mami. Po, e fiksuar? Fiksimi është shumë gjoj keqet e unë. Po, më kapi nuk më shenë ma. Shpesher, postoj me qëllim gjëra pikante në Instagram, vetëm e vetëm që të mbaj vëmendjen e ndjekësve, e të mos më ullet normal, fama. Ja, ja, se kam problem. Unë dhe i dje me ndoja të mbyllja farë Instagrami se nuk kisha nerva, dhe më sanë të merja, se nga që kam dhe punën dhe thoja, jo po do thënë shike nuk hënë, futet kësho, jo po do me bëna i lajma, ku shë disë qatë, po jo, se kam problem. Nuk kë, dherje tu akoma. Ja. Më vinë shumë së mësë nga të smuë se në telë, në telefon, ma dje disa, edhe më kanë habitur me guximin e gjërave që më shkruajnë. Jo, sepse s'ma ka kërkush numri në telefonit. Jo, në inbox Instagramet, për shëmbull. Instagram po, ka sa dush. Modifikoj unë. Po, po, ka sa dush. Kanë dhe nerva që shkujnë. Në thëmë nga njerë, po si ka nerva që shkujnë, si e gjenë nervit. Po që s'kanë që bëjnë dhe shkujnë. Ose ka dhe nga të njerëzit që janë të fiksume dhe dunë që ta heqin fiksimin. Dhe, cilë është mesajin më i quditëshëm? Për shëmbull, që tani s'po më kujtojnë. Së më vinë tani se janë dhe shumë. Du t'ma hapë telefonin mi pa. Janë shumë. Por që ka? Jam tip që vlerësoj shprejhen beso dhe kontrolo. Ndaj dhe ndo njerë i hedhë një sy telefonit vjedhura si telefonit partner. A ka po matë madhe? Ka me të dyja duat. Po me të madhe. Po edhe me të madhe. Po, beso kontrolimin e kam timen, kam lit me kontrolimin. Po të fjallu mund të besoj 100%, po posë kontrolova, posë parë, qysh, teksi, nuk më zënë gjumë i rahat. Ky djali tani në kraun tënë, qishka? E që dhe ja dali. Do t'ja dalë? O do besi vete, ose do bëm mundësjaj. Më ka shkruar, më ka ngacmuar një personaj i famshëm, i cili kërkon të dilnim bashk. A, ja. Ndoshta mund të ke qëndë i famshëm dhe më ka shkujt me adres fake dhe unë se di. Po këshu me adres dvete një, asë një. Asë njerë. Ose nështë se kam pa. Do t'i ktheje për gjigje? Po dhe do i ktheje, se di, varet. Varet nga statusi që do isha unë. Që se s'do flisja me një dhe mund t'i ktheje, që se do isha të folë me dikës, kam që t'i ktheje. Si bjemi dhe në shpres diku në momentin që e këtë në përgjigjen. Ndurko që mund t'jesh me dikë. Për të mbetur tek historia re që ti na RF-ve disi në filim, ka datë, ka afat, kur do t'kemi dasëm, ka propozim mi gjitha njerë? Êshtë heret për këto, por që kur ti kemi këto, të ta bëj posa që ishte ti, me qënë se në basë gjitha saj që dola unë, nuk asë kam dalë në për emisionit tjera, dhe s'kam fol fare, dhe të tjerë dhe e para që fola, dhe të ta japë ty atë... Ekskluzivitetin. Po, që në momentin që të ndajnë ditë shka, do vit aftas vetëm këtu. Dakën, po, do vish bashkë në vjerën. A, po pranoj po. Po pranoj po, do ta marë. Po besë si dhe i pëlqeje. Dhe i pëlqeje? Qa i thua sot në përmjet ekranit, vjerës? Qa ti thëmë vjerës? Që do të adu shumë dhe do të respektoj. Më duke shumë si e rampë mi thënë vjerës. Unë e mendoj që nana e burit tim nuk du të ashofë si vjerë. Se fillën pastaj mendojnë ato, fillën ato mendimit negative, jo, po kjo është vjerë, pëse duhet me bënë këshu, pëse duhet me folën këshu. Ma mjerë, mama e burit, në duke të pak ma e ome, që sa ti thëmë vjerë. Dhe pëse vjerë i bje, po ma mjerë ti thëmë mama. Më mjerë mama, sa tërë mamës që do i thush, ta këte im gjo. Si që thash, do të adu shumë dhe do të respektoj shumë. Se ka si e njët një djallë shumë të mjerë.
Që e ka emrin? Jo, jo. Edhe në telefon e kam iniciale se mos ma merë vëshkush. Po, e din do një njeri? Paktën në eksistencën e ti, apo? Po, e din. Nuk është shumë imaginar. Jo. Dakor. Jo, dash fantazëm nuk është. Në fillim ishte, po tani nuk është. Pushimet bashka luan? Kena... Nësë si shkojmë pushimet e verës? Më të thënë drejtë, nuk është se kam bërë shumë pushime, se jam marrë me punën dhe s'më ka dalë shumë koha, po do bëjmë plan diçka shumë shpejt. Që ti qajmë halët, ta mamë. Që ti qajmë halët. Ta shiosh, lidhjen e re. Faleminderit. Edhe të kesh më shumë qatë nga të regoshë. Ku di e sjetët dhe kemë pa fundë. Faleminderit, Ana, që ishim së bashku, të uroj gjithë të mirat. Faleminderit. Kemë një ndërprerje publicitare dhe po në këtë studio, pas publicitetit në pjesën e dytë, do të sjellim pak skrapar. Kemi shumë për të reguar, sepse pas ka shumë të pathëna rreth ti, pas publicitetit.